Cilat janë 3 shenjat e horoskopit që ndikohen pozitivisht nga hëna e re? 3 shenjat të zodiakut po përgatiten të përjetojnë momente të mëdha. Pasi hëna e re që vjen sjell mundësi dhe ndryshime që premtojnë suksese dhe shumë lumturi. Shigjetari, një nga shenjat që pritet të shohë ndryshime të rëndësishme, është shigjetari. Duke kaluar kohë të vështira kohët e fundit dhe duke ndjerë nevojën për ndryshim, qoftë në aspektin e mjedisit apo të punës, tani është koha ideale për të guxuar hapin tjetër. Shigjetari ka përpara një periudhë surprizash dhe rrimëkëmbjeje ekonomike. Nga aktivitetet profesionale të lulëzuara të mundësitë e reja të karrierës, bollëku është shumë afër. Për sa kohë që ndërmerren hapat e duhur. Bricjapi është gjithashtu me fat. Pasi hëna e re në gafore ndriçon shtëpinë e 7 të marrëdhënieve. Siç shpjegon astrologu, jeta dashurore e bricjapëve është gati të transformohet. Qoftë një njohje e re që merr një kthes serioze, apo një marrëdhënie ekzistuese që forcohet dhe thellohet, energjia e hënës forcon marrëdhënie. Peshqit janë në të njëjtën pozicion të favorshëm. Me hënën e re që ndikon në shtëpinë e tyre të 5, shtëpinë e flirtimit, gëzimit dhe argëtimit. Një lidhje e re romantike ka të ngjarë të lindë, ndoshta me dikë që e njohin tashmë, por që nuk e kishin menduar kurrë në aspektin romantik. Vlen të përmendet se edhe nëse peshqit nuk ndihen gati për dashuri, ata mund ta shfrytëzojnë energjinë e hënës në fusha të tjera, siç është karriera ose zhvillimi personal. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e zilës që të informoheni për videot më të reja.